Po qa po përdor? Po, pse s'flet ti mo? Pse s'flet ti për gruan tënde? O, po ta përdor, po ta përdor, jo, jo, po ta përdor ajo, s'flet mu, ajo po ta përmend. Je i paftyrë. Po të them për ty, je i paftyrë, je i paftyrë. Ajo po ta përmend ty. Ti je tu e përmend, moj. Po çka me i ba unë kësaj, janë tu debatu këto marë vlla. Jo, jo, turp të vi. A, turp të vi, se kur s'të konvenon ty, Po ti kur goc, ka s'konvenon keq, ty, çka dikush ka më më goc? musul E kam kundër, shpreh e qinerë. musul, Ka pra rregull, Po e kam thënë qinerë, më Pa edhe vlla. jam rregull, është ka Po qenë kjo shaka. është qytetare e fortë që ja përmend kësaj dhe kjo preket. Kush e fitoi debatin? Brikena. Unë preken, po ty turp të vi, Ja, unë preken për kurse kjo, gruan tane. kurse kjo, Ku preken unë kjo, për gruan tane, mo? kjo, Çfarë arsye ka kjo, për preken po nga mos e gruaja? prek, Mos ja përmend, Çfarë arsye moj, mos ka? ja përmend, Ti moj. e ti po Gruaja jeme të ka çu mesazh, ka dhënë mesazhe, pse Ajo prekesh është shumë ti? e dobët. Ti pse Ajo është prekesh? lojtare e dobët. Ajo është lojtare e dobët, që ka dhënë një puthje për show. Ka që dobët, Unë nuk jam e dobët. Ti je lojtare e dobët. Shumë se janë racë shqiptare, se ne tjerë qena. Kujto ti se të përdor ky si dojë, Shumë shumë se ja. Unë vajzë shqiptare, ti thua mua ngjan si ruse, dhe unë thash Jo, se thua ngjan si duke shqiptare. si gru e milionerit jo, rus. Jo, ti the duke si Kaq, ruse dhe si thash o bilioner Rogert, rus, thuaj duke si si gruaja shqiptare, e një se jam bilionerit rus. shqiptare. Kompliment, O Rogert, ordineri. kompliment, kompliment. Rogi the ordinary. Kompliment. Ordiner. Ja pra dhe ti the, ordiner. unë dua të Kompliment shumoj është me racën thënë, shqiptare. O vajzë shqiptare. Qa do me super thënë me pas kompliment burrin është. Pse ti rus? do më Qa do me thënë me pas komplimentosh mua?